vizitin a hetën, tuti me një shpuz këtë shkollën do të me fshi. Oh, Meris, pse më i po bosh kishe s'po mnje, a një s'po mje për njafshëm njona, atë ka thona Nesa mës me mfolla. Hajtë se ti këthej lastika, që nuk ja kum njës me hongër lastika. Mira, por, edhe fundë që na lypte, Sana. Nëse sot nuk mi këthej lastika, ka me ta lidh bubin të dera. Pse më i me ma lidh mu bubin të dera? O, Edven, o, Dora, o. A i mëre normal heja kështë qëllë Instagram falca, pëse mëre mu po më shkruna shto. A për qa të pore, që mi ke post bërq? O, në si kam kërkujna bërq. A me shkëllat mija për mon ka nëna? Qa shnolla mëre, une të mami te me kumë punu? Se ki thonë orsës që na kina mëra? Une a nuk kumë punu, june? A pështyn më prej balkonit? S'kumë pështy, une. A nashe të bëjt banane për murzuna. Hajde, faltash! Qfar banane, më ju nësë kumë qita as banane? Sa mirë të bo! Oh, zoti, sa ka to vadun! Ki gjak, më i mi keni bo! O, zoti, për keq po dokna! Moni, mërë, se gjuna, ama dorën! Dhija njëherë! Hajtë i keni me pajo të drejtori, qëta është kur të shkajone! O, më shpajtë të përrejtë, se gjuna! Këtë shumë që erdhët, normal që ekni se kështu ju bo lëmë! Falimderit që erdhët se këntëm mytë! Interesant të ratë të fikë, interesant, da? Kur një të në temë s'pas në po që si farë befasie. Kush i mërë te? A jeti e princi o andrave të mija? Po, po. Po ku je kondër i tash, ha? Po, e ti, më pali isha shumë në zanën. Po, të presoj sekretaresh për të angër këri gjithë në mishin e gjelit të zbashku. Po ku jeti? Pse s'jeti? A vjen ti? Po, unë e ku marrë mëre që ku jam, hej! Uhu! Ha! Ku sheti, hajde jesht! Sasa? Qka do ti? Ku sheti? Unë jam arsimtari i biologjisë Raif Haziri, me kontratë të regullë këtu. Po, qysh, Raif Spira e a? Hajde jesht! Jo, ka dole se nuk përshkoj jashtë se unë e ku marrë me një punë që to. A din mëre qëfar në zonë sa ka kjo shkollë? A din që më kam bo mu? Krejt më kanë sakatu se ju më bo ata komplot. Kam formu grusht shtetë kunder meje. Edhe ma kanë kafshu veshin, kitë ma kanë këput. Do me thonë une nuk e kam një njën vesh. Kitë gjakë më kam bo edhe jam plus në koma. Une nuk kam bedie. Ti shpirikat njerë interesanta, pëse më shumë të nëzë? Po, dhe interesant te, për ama ju do një mu marrë me ata, ju aty me ardhë unë me kom të thyme. O, zatë koma. Ma s'ke mërë këtë ditarë interesant, shka poshtë pritëm në klasë ti. Ajte ta, se regulloj me ka. Ani, ama e pak pullë. Mas, me se prekcepja sekretaresha. Po, vish një pjesë mërë një koma, ajta me. Mas, se sekretaresh, iktash, mërë një tranguj. Jo s'pedu një trangoj, veç që kjo pun që shtë nuk kam e metë, okej? I ti, qakëm, interesant. Besa me muqo, besa me muqo. Hola, niños! Që shë dhe ju kemi paralej mëruar të me thonën parqe për Roma, ne do të bëjmë disa ndërëshime. Përshka këtë herje daljeve të nëzënësve të ndërëshim në djerë të objektit tonë, që shëtë do të bëjmë disa fafrafime, që ju të kryoni bezha dhe ju përshka këtë sigurisë. Ajo, drejtar, sa për siguri ka shumë njërat që më vetë një mundë. Papa e di, aqit e di, ne hajë veç hani ju pini aty, ne veç hajtë një shkollë, mësëni që një fletore të libra, mësëni mirë, aji dim në ato. A,
okej, okej, jo, ju dini, ju dini, po, se që të shtash për momentin janë do në zonë, sa në për shkollës, tu të ashtë për thy gumën e kjeri tanë. Që i për të vojlen? Grupi jo në ka emren Mbretërit e Bashkuara. Një për gjithë, gjithë për një. Grupi jo nuk ka lider. Diçka për folin ti nëza grupi armeqve. Duhet më rujtë për Margaretës. Një reki bleta për avrejnë sy natin që shpuna këqyrë Margaretës me konë dalë të fati. Hej, a keni reguluat planin e dështimin? Krejt gati, është vëtë ka me prishka një gati. Se më nërme në një? Nëjse, që shpë duken? Si princesh. Oh, dear, po ku e dënë mojtë të që shvishem princeshat? Kom po, mojnë sa kezë mga qëllu gjithë. Bubblegum është LOL. Që shta? Lekit. Kur të shnu ko, po full vetë me vetë. Ej, pritë në vëtë shpaka. A përmërën për minë që këtë tak, e këmë vesh vësh për fotografi. Ah, këtë vishni për këso lojnë gjarjesh, konsultani për veshje tek onë. Për nuk do këtë te, kjo i motër, veç ftyra. Ku ku, në budaj pas në marë kravatën babit, pa nevoj. Jo, tof, kravata qitë, se në qafe ma, ata sa o qëkër. Ja, kam njësën të shumë, kam e tolë kesh fotografi. Excuse me? A janë të arsute në grupe në mbretërisë bashkuara? Fit nga sa? Kam provu, po... Ba dhe ova... Qikën mojmë, dimane. O, aja se më pëtë shatë rëdzume, o kuku. Amadoren, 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 amadoren. Më falë, Arda, por nuk i nevoj me pagu për pijen. Për pijen? Sot është dita fotografime dhe kë ka qempionit. Qua, Arda, unë të japë tishat e mija, unë edhe bjeta e këtë njëta. Mirë dita. Arsimtore mirë se vjen, unë në mësinoja e këta në kjo sa jenë. Wow, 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 po më vjen mirë o ti haver. Unë jam Sasa, edhe kjo është ditari jem. Apo do në fer o haver. Apo po do në me këty, me mu mu shty, sepse unë jam mësusja ma e mirë. Shtrijone! Ka më shtrije, da që rasin tale! Ka dole, muj, ka dole, se po më hanna i ka, qaki, qaki që je nërbës. A kur s'ke po arsimtare tru lafta, se i një mësu ju me asë i arsimtare të këfil pimenve, edhe mi ju bo kejt pund në hazër. Qaki, bete! Apo do këtë që më protestje këtoa? Qapi që në ta gishta? Ka dole se ju fëmijeni, duhet me hongër mirë mëngjes. Qysh mëre mirë mëngjes? Në pik ditës, mirë dita, se e një ajni mirë. Qysh e ki emrin te? Mustafa të mëni. Qfar emri Mustafa te për palidhje e paske zemër, mdoje? Unë është me shkon komur me ndru. Okej, Mustafa, haj pak qyri qfar vjeshe dhe në delë në drast ku që shfejt? Eh, Mustafa, Mustafa. Edhe ajë si unë pa kravatë në qafë, edhe si ti nga pak, është zoge dreqë dhe shpesh i kthehet nënës, kuqet në fityre nxehet. Po përse ma kini ngjitur këtë emër kaq të keq? Eh, Mustafa, Mustafa. Por Mustafa, trim do të thotë, unë një ditë do të dejeg emrin tim, dhe një emër tjetër do të gjej për veti që të dihet mirë se jam prej qiteti. Dhe prapi thotë nënës e babit, po që është kjo Mustafa?
U pat mbet Mustafa, dy prindërve në qafë. Në qershor fëmijët shkelën trimërisht dhe mbledhjet e prindërve varkë si zakonisht. Me zemër sa bjeshka një mësues foli, prap Mustafa shembullor në doli. Ky emër i keq, sa bukur ku mbohej, në vetë mendoj Musa kur nuk do të nderoj. Palivje, e tha kit vjesha dhe hec më rëshko që atje mësoj e përmesh, si din dy fjallë aty mas pari, a din par vjesha dhe dione. Që? Qesh i vogën, e u rita, prend në nësu mërzita, zdi me shkru, as me ledzu, drejt në shkoll, do me shku! Moskoj me se kam në arri, babi. Po bashkë për që ata po koj, që kam në arri, babi. Jo, babi, po na një herë, që ma kene vjedhë gjelin e tani, babi. A një vjedhë, ma mirë kom kënë arri, që ta s'pe dhe në kërgja. O, ku, ku, bre. E ti pëse po kom, që s'ka pri kërkosh, a s'ka arri kërkosh. A di që për gjelin e miru kom. Po, bre. Banana me! Tine heret, u koni superhero e ka pas emrin Banana Man, dhe me thonën u koni shumë gjalli mirë. Shonja e mirë ju ka po qimve, fliterim dhe të me thonë sepse aj ka fliteruar. E ju, shumë kini bomu, mi kini shpërthi gomat, ju e se kush, kush ju ka shti juve? Arsintar, drejtar gjeli! Qish be gjeli ka shpërthi gomat, ha? O, Gjeli, bre! O, drejtër Gjeli, ngëm! Që? O, drejtër Gjeli, ngëm! Qish me të mune të pëmdo, drejtër Gjeli? Jo, drejtër, na i kena vjedh Gjeli për Londën e biologjis. Edhe? Edhe arsimtari e biologjis na ka marrë Gjelin s'na ka këty, e tash këta për na lypin Gjelin. Shepi të folën? Mirë, a dhe shka, une këmi javë këthi Gjeli ju kemi marën, kënç këmi ju këthi. Gjeli, bedoj! Vesh bak! O, kënos, qële! Ska qële, a? Në bile gjis? Po! Ku ash? Shkak! Sasa? Shaj të lip t'i këtu? Sara, je mirë, qa po bën? Hej, a din mure që ketë miskoja t'u ka mush klasa? Unë jam t'u i mytë, para mendoje? Edhe ku mblu këtë rjetën se kem t'u më qërru. Êshtë dhe tyre jotë, ja, o profesor? Shpust, këm që me lip. Hej, a keni more shpust një me? Në fajt, profesor, se ti ke që me lip shpust, apo? E shte për t'jen menda, për ti pash që për omat, këm dhonë me shku me lip shpust. Një dhe që i dha me marë, se u habita. Qësheni, ju a i një mirë? A di që vete për atë arsimtarin e biologjis? Pa? E kum pa me sekretareshën të hongër ka qika. Shpatla, hajke dhe jadec. E thejshin një aditin edhe qinkën fingers mingers që si sene kitë yndyra i kishë mlu edhe e tjerë. Shepe të vojnën, dhe të në më. Kallë more, hej! Hej! A i dini brena i kong me qenë? A me matë?
Okej, me majmuna, dini na i sena, vesh me dele, be, be, be! Pa lidje, sa kam pëlqen që këtë tre? A din që jush? Baj! Befasi! Befasi! O, jëmë të t'nisë, jëmë shurdua dhe pëtë shohë. O, po legë ndërruar, unë e kam përgatitur këtë drekë për tërtër të bërat e tua. E, mas pori, a je normal, a e tu e po që krejt shkollës për vjen era pullë. Interesantë. Edhe jëmë vegetarianë, nuk e ha pullën. Asë ka argjuna dhe mytë pulla? E më nuk është pullë, është gjelë. Kënos është ta? Aja ke rujtë pibzën? Qilën pibzën? Pibzën bre ato që e kënon më nxasë si alarmë. Kiriku! Jo, vetëm këtë, a do të lidhësh jadecë? Ku shpito? A më s'po ju pengaj dënesen? Edhe pa të jo. Edhe pa të jo? Sekretaresh, a ka mundësi deda kika është me në alionën vetë? Tja kalëzaj të skinë sa të vërtnojte që i këmë mora. Drejtor. Po, profesor, arsimtar, inderuar. El drita është në rregull. Shkojmë me fotografi. Buzë qesh? Ja, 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 ja. Buzë qesh, buzë qesh. Qëto ja? Një, dy, tre. Buzë qesh, kjo fotografi tjetë kujtim shkollë, gjatë gjithë vitet. S'moj me ke shpi, se jam nërfat me qatë Margaretën, a që shu pa të emre. Oh, mirë, mirë, a të thuj, cheese? Nuk më hatë, a për më fërë në hamburger? Hamburger? A thuj, cheeseburger. Okej, okay. Cheeseburger. Bravo, edhe njerë. Cheeseburger! Bravo, bravo! Tjetri? Vishtë shti që të vitamina që fotograf. Okej. Okay. Tjetri? Ty të fotografove njëherë? Jo, njëm tjetra. Si tjetra? Ti e fotografove motrën të avë. Kajtë, në maj qapke. Buzesh? Bravo. Ajde tjetri! Pëlqen? Mm-mm. Mirë. Pse interesant s'po marë, pse ve?